Politikani dhe shkrimtari serb Vuk Drašković thot se plani i Trumpit për t'i dhënë fund luftës për 24 orë përfshin paktin, Ukraina të mbijetoi dhe Putin të fitoi, por me pasoja. A i kujtoj se Trump gjatë fushatës zgjedhore premtoi se në 24 ore dhe para inaugurimit do të ndalte luftën në Ukrainë, por se nuk e di se si do t'i zbatoj tani disa premtime të nda. Si pas ti, Trump mund të hyjë në historinë amerikane si një president që bëri diçka të madhe nëse arrin të ndaloj luftën në Ukrainë. Drašković thot se ka informacione shumë të besueshme nga qarqe ushtarake të favorshme për planin me të cilin do t'i paraqitet Putinit. Plani është që në fakt ofrohet një zgjidhje për të siguruar që Ukraina të mbijetojë, që Putin të fitojë dhe se fitoria hap derën për rënien e regjimit aktual në Kremlin. Me fjalë të tjera, për t'i dhënë fund luftës në vijën e parë, për ta bërë atë një vit demarkacioni, edhe për të arritur një marrëveshje jo për një paqe të përkohshme dhe një kufi të përkohshëm, që do të japë mundësinë Putinit të thotë ja, ne u kthyem. Ai do të japë Ukrainës mundësinë të thotë ne sapo e përfunduam luftën, dhe pa të mundësinë për të marrë frymëlletësimi për të rindërtuar Ukrainën me parat ruse të kapur në Perëndim dhe për të krijuar një vend modern të fortë që do të jetë një gjem në këmbë për regjimin e Putinit, edhe do t'i tërheqë rusët për të arrëzuar atë regjim, thotë Drašković. Ai arrin në përfundimin se nëse kjo ofertë refuzohet nga Putin, armët më moderne amerikane do t'i dërgohen Ukrainës dhe Ukraina do të lejohet të synojë objektiv ushtarak në të gjithë Rusinë. Nëse Putin refuzon, atëherë hyn në luftë, shton ai. Ndërkohë Kremlini i ka hedhur poshtë raportimet në media se është zhvilluar një bisedë telefonike mes presidentit të zgjedhur amerikan Donald Trump dhe presidentit rus Vladimir Putin, duke thënë se raportimet janë krejtësisht të rreme. E përditshmja amerikane Washington Post, duke cituar burimet afërta me Trumpin, ka raportuar më 10 nëntor se Trump ka folur me Putinin në telefon më 7 nëntor dhe kanë diskutuar për luftën në Ukrainë. Si pasaj, Trump e ka zhvilluar bisedën nga Florida një ditë pasi ka folur me presidentin Ukrainës. Burime anonime të cituara nga gazeta kanë thënë se Trump i ka thënë Putinit të mos përshkallëzoj luftën në Ukrainë dhe ka shprehur interesim për bisedimet më tejshme për të zgjidhur çështjen e luftës në Ukrainë shpejt. Është plotësisht e pavërtet, është gjë plotësisht e shpikur, është informacion i rrem, ka thënë zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov për mediat më 11 nëntor. Nuk është zhvilluar asnjë bisedë. Fillimisht Putin është treguar i ftohtë ndaj fitores së Trumpit në zgjedhje, ndërsa më 7 nëntor e ka uruar publikisht. Ai e ka lavdruar kurajën e Trumpit kur i ka mbijetuar tentativës për vrasjen e tij në Korrik dhe ka thënë se është gati të flasë me të. Ky është shembulli më i pastër i cilësisë të informacionit që është duke u publikuar në ditët e sotme, ndonjëherë edhe nga media me nam, thot Peskov. Sipas tij nuk ekzistojnë plane konkrete për një thirrje të tillë. Ai ka thënë gjithashtu se Kremlini ka vërejtur një dozë nervozizmi në Europë pas zgjedhjes së Trumpit. Trump ka dhënë sinjale që Ukrainës mund t'i duhet pajtohet për të dhënë territor në mënyrë që të arrijë paqen me Rusinë. Njerëz që kanë njohuri për thirrjen telefonike kanë thënë për gazetën amerikane Washington Post se Kievi është informuar për thirrjen e Trumpit me Putinin dhe nuk ka kundërshtuar. Megjithatë, zëdhënësi i Ministrisë Jashtme të Ukrainës, Georgi Tikhi, ka thënë më 10 nëntor për Reutersin se Kievi nuk ka qenë në dieni për këtë thirrje telefonike. Presidenti rus Vladimir Putin e quan luftën operacion special ushtarak për të çmilitarizuar Ukrainën. Perëndimi është përgjigjur ndaj Rusisë duke goditur ekonominë e këtij shteti me sanksione të ashpra. Si pasojë luftës kanë vdekur mijëra persona dhe miliona të tjerë janë zhvendosur nga shtëpitë e tyre.